Mbrëmish, mirë se vini çdo ditë në mbrëmje në Vision Plus, në Studio Sport, për të folur për ngjarjet më të rëndësishme sportive në vend, por sigurisht edhe jashtë, e më shumë se të përqendrohemi në fakt për atë se çfarë ndodhi mbrëm në Champions League, në magjinë e Champions League në qiellin e Istanbulit. Manchester City arriti të triumfojë duke marrë shu trofeun e parë në histori, Pep Guardiola të treti, në një ndeshje interesante, në një ndeshje të barabartë, në një ndeshje që u nda vetëm në një gol. Istanbuli foli anglisht mbrëmjen e djeshme, ndeshjen keni pasur mundësi ta ndiqni në Tring, si gjatë gjithë sezonit Champions League. Do të flasim sërish për kombëtarën shqiptare të futbollit, na presin ndeshje të rëndësishme siç është Moldavia dhe më pas me Ishujt Faroe. Silvinho tani më ka bërë përgatitjet e tij me lojtarët që janë në dispozicion për të provuar edhe skema data se çfarë pritet të ndodhë në fakt në dyja sfidat ku detyrim në një farë mënyre janë 6 pikët. Po prezantoj me një herë të ftuar, Dalipi Fizi, mirë se vjen, mbrëma. Dalipi mbrëma, mirë se vjen, kënaqësi. Uvil Zajmi, mirë mbrëma, nga Tring, edhe mik i Vision Plus. Mirë mbrëma. Albana Sani, mirë mbrëma, gazetar, moderator në RTS Shqiptar. Mirë mbrëma, Vilma. Mirë, dua më njëherë nga një koment për të ftuarit. Me këtë anisim, me fituesin. Sigurisht. Afizi po, e kisha parashikuar nga fillimi, domethënë që kemi nisur emisionin. Jo, kisha parashikuar që skuadra e cila gjatë gjithë vitit ka qenë nga skuadrat më të mira të Evropës, mos thënë botës. Po, normale. Një skuadër që ka një kampionat të shumë të fortë, një skuadër që ka një lëvizje të një trajshme të vazhdueshme, me pak oscilacione, një skuadër që fitoi kampionatin, fitoi kupën e Anglisë, kështu që fjalët për të ishte domosdoshmë duke pas parasysh që Interi nuk vitej nga ky pozicion. Interi nga marsi e kënde përpara, domethënë, erdhi duke u rrit, se deri në mars ka qenë një skuadër e cila edhe në Itali po ta shohë, 12 humbje ka bën kampionat. Kështu që nuk kishte një skuadër që ishte si Napoli, po them. Në çështë të ishte Napoli, unë më them me gjithë dëshirën e saj, mund të ishte një lojë ndoshta edhe më e bukur ndoshta në interpretim. Klevis, ke shpërur këtu në fakt disa herë për Interin, po deri në momentin që nuk u shënua goli nga Rodri, sa shpresove që Interi do mund t'ia dalë? Se me thënë të vërtetën, unë lexova një finale të barabartë. Jo një finale me raste të jashtëzakonshme, por ato që ishin ishin fal portierit, mu duken mua, paktën për ekipin e Manchester. Që të thuash tani që do më thonë Interi është i barabart me City, nuk mund të themi dot, por që dëshire imi është e madhe, sepse pash një Inter që u përbalë me një skuadrë shumë të fort, edhe ata vetë dinin, që do përbalësh me një skuadrë... E barabart me atë që bën fushën e lojës, se jo, e barabart si dy skuadra se nga çfarë vinë, edhe çfarë kanë bërë gjatë sezonit. Jo, po flisja vetëm për ato 90 minuta dje. Ky 90 minutash unë mendoj që le të themi, ne gjithmonë kemi shprehje humbi dinjitoze, por nuk është humbi dinjitoze. Unë them që është një humbi edhe më pak fat keq, le të themi nga ana e Indrit. Duke ditur që në ato mundësi që u dhanë, sidomos në pjesën e dytë, nëse do të ishin shënuar, do të flisim ndryshe. Por më detaje, pastaj po do na lejosh. Jo, patjetër do vazhdojmë me detajet, kemi edhe kronik, por do të pyes edhe Uvilin. Të pëlqeu ndeshja e mbrëmshme, prisje diçka më tepër? Unë personalisht mendoja se do të kishte më shumë gola, se me një gol këto finalet, me një gol janë pak të vakta. Tash unë jam i vjetër në këto finale, i vjetër dhe me Interin, dhe që mund ta them pak më vonë. Ndeshja kur mbaroi loja unë mërzita. Sepse u pregatita në një lloj atmosfere që s'kishte ndodhur kurrë as në Kupën e Kampioneve as në Champions League-n. Një prak sfide tillë, pra ku lunte një ekip nga ynor, pra një ekip me yje, një ekip që nuk diskutonte rezultate me radhë, dhe një skuadër modeste që prit nga çdo minutë në minutë pritshim shënimin e golave, rezultat thellë kur mbaroi loja, në atë lloj ekuilibri dhe që ka ajo shpresë unë kisha që Interi mund godiste, ajo më zgjënjeu. Pra edhe po çikoje një farë mënyrë e lojër, nëse do barazoj, askush nuk e dinte se si mund përfundonte. Dhe që unë u mërzita për këtë fakt, se nuk pash një supremaci maksimale e kësaj skuadre. Ashtu si ishte pretenduar, si ishte folur. Një farë mënyrë, një ekuilibër. Bëj fjalë për një skuadrë, 1 milion vlerë monetare euro, me një skuadrë që 250 bisi me thonë, pra shifrat, por që fusha më zgënjeu dhe prandaj u mërzita se nëse do kishim një rezultat të pastër 2-0, 3-0, po pra, do një ndeshje më të merituar. Diferencë madhe, por bindës, ajo prak sfidë ishte një tmerr i vërtet për gjithë. Alban, për kë ishe në fillim të ndeshjes? A, edhe ti si pjesa më e madhe që mendoni që City do të vendosë? Nëse do bëj, nëse do ishte një analizë dhe atë dëgjonim nga specialistët, normalisht ishte diçka që do të shkonte për Manchester City-n, për vetë cilësitë që ka, për trajnerin që ka, por edhe për atë që ka bërë sidomos në këtë sezon të fundit. Por pashë finale ku Manchesteri tregoi se ka limite dhe ndoshta mund të ishte një tjetër rezultat. Gjithashtu pash në skuadër
si tek Manchesteri, po ashtu dhe tek Interi, lojtarë që nuk e përballojnë ndoshta dot presionin e finaleve. Ndoshta luajnë finale për herë të parë dhe janë shumë pak lojtarë të cilët janë mësuar me trofe dhe të fitojnë finale. Për shumë lojtarë ka qenë trofeu i parë i Champions League-s dhe ne kemi parë finale të madhnitshme, finale ku kanë luajtur lojtarë cilët e kishin provuar disa herë të qenit në finale dhe të fituar trofe, kurse këtu ishin shumë pak lojtarë cilët realisht kishin fituar trofe, jo vetëm Champions League, por ndoshta edhe trofe të tjerë. Dalipi, absolutisht e përmenda edhe pak më parë që portierët kanë bërë një punë të jashtëzakonshme dy akrave, pak në ato raste që ishin, a çaluan yjet mbrëmjen e djeshme? Shiko, apo i kishin veshur më shumë se çpritej? Ajo që tha Albani është vërtet, sepse pashë nga krahu i City që kishe shumë emocion jo pozitiv për të shprehur. Dhe ata e treguan dukshëm, mbase kjo edhe për merit i Interit, që ne kemi thënë të studio, që dhe një skuadër që ka shumë striktin të tyre dhe fanatik të tyre taktike, edhe kështu ndodhi në pjesën e parë. Mbase në thonjë za Interi nuk u shfaq shumë pjesën e parë në raport në pjesën e dytë, rrezikshëm ndaj portës së City-t, por që le të themi që më shumë e la e studioi dhe shfrytëzonte ato momente që në momentin që City humbiste topin, ato të ishin vrastare në ato tranzicionet pozitive drejt. Nuk i shfrytëzoi, jo vetëm në pjesën e parë, por edhe në pjesën e dytë. Ndërsa ne e dinim shumë mirë, kemi thënë që City do të ishte shumë superior, pra në diktatin fushë, në zotrim topin, në manovra loje. Dhe këtë e tregoi, por prap nuk ishte ai City që ne kemi thënë edhe diskutuar me profesorin. Një City që nuk është City që ka luajtur deri para disa jave. Pra, kjo është një ndeshje që kishte specifik, mbase emocioni, trysnia e trofeut, frikë, edhe frikë, sepse nuk po luaj. Okay, përderisa pra, vet Guardiola ka deklaruar që shumë shkurt. Deklaruar që janë të frikshëm, janë duhet të jemi të kujdesshëm. Dhe kjo ndodhi edhe në pjesën e dytë. Nëse që ta përfundoj, do të shënuar të raste që u dhanë një Interit, ne do të tisim ndryshe sot. Më vjen shumë keq sepse pash një Interit në pjesën e dytë që rrezikoi çdo gjë, luajti futboll më mirë se pjesën e parë, e ndryshoi mënyrën e lojës, u hodh përpara s'kishte çfarë humbiste më dhe qershia ambitore të themi portieri që e tha dhe ju në pushim, është një pikë shumë e fortë e Interit sepse krijon një pas nga pas dhe jep më shumë zotrim topi. Okej, okay, Afizi, frika për të mos humbur e bëri këtë ndeshje, le të themi të ndaj ndoshta me një gol, frika për të mos humbur dhe nga ekipi Guardiolës, se ne gjithë e përmendëm që nuk ishte më ai ekipi që kishte mbritur deri në finale, luante po luante ndryshe. Pse u duk që loja kishte një lloj ngërçi? Tash si e pashu ndeshje, me të thënë drejtën. Me shumë qetësi, se s'bëj tifoz lekas për njërin për tjetrin, sepse këtu ka grupe më tepër italianësh, më tepër se sa të anglezësh, duhet pas. Apo të ishin me gjermanët, mund të ishin më ndryshe, sidomos këtu në vendin tonë. Sepse, po, ajo që unë e pash me qetësi, unë pash frik nga dy palet, me të thënë drejten. Frik nga City, se mos ishte hera dy që mund të ahumte, si që humi me Chelsea para dy jetëve, dhe frik nga Interi, mu duke dhe mu, duke pas para syshate, se kishte përballë skuadrën që e mendonte, domthonë, superior nga gjitha drejtimet. Por në fakt, në pjesën e parë, duke pas parasysh gjithë lojën që u zhvillu, Interi ishte në nivelin e saj. Pra nuk reagonte për të kap edhe disa pika dobta që ka City. Sa dhe City ka pika dobta. Sidomos në kundërshtim që ti mund ta kapish në zonën e saj, ti mund t'i kapish shumë të hapur mbrojtje. Unë i shoh vazhdimisht kampionatin që luan edhe kampionatin e saj, apo edhe ndeshje të tjera që ka luajtur në grupe, që i ka pas ndeshje në Champions League. Gjithmonë skuadrat që e kanë kthyr lojën ose kanë shënuar, siç ka qenë ndoshta Reali apo nga ajo që ka goditur edhe Bayern, gjithmonë City në kur e thyshin aksionin në mesin e fushës së saj dhe e sulmoshin. Po mirë, nuk mund të themi që Inzaghi ka bërë gabim në vendosje, ishte loja ishte ekzekutuar korrekt, le të themi. Tjetër gjë çka mund të guxojmë më tepër. Ai plani i tij i parë ishte unë të mbrohem, që kjo skuadër mos më godasi si që ka shenu gola, 3, 4, 5, 6, edhe 7 gola ka shku në Champions League. Në Leipzig. Në Leipzig. Pra, kjo skuadër të kryon frikë. Edhe Inzaghi ka grumbullu këtë sistem lojet e cilën e kishtë vetën, që ka si të prishi aksionet, si të penalizoi Holland, edhe lojtarët tjerë. Por nuk mendoj si të godas këtë skuadër. Pra, se në pjesën e parë inexistente ka qenë. Edhe që se flasin për pjesën e dytë, se ne përmarin pjesën e dytë, aja ka qenë mas minutës 70, kur City ka shënu golin. Pa, kanë besuar që mund të ndryshonin, mund të ndryshonin. Për sëri kishte atë njënë e saj. Aty filloj, sepse City kuptohet kur bëni golin, do të arrute këtë të tatë,
mos harrojmë se City mund të shënonte me Foden, mund të shkonte 2-0. Po, edhe ai rasti po, ishte i pasur. Kurse dy tjerat ose ishin që vit në fund normalisht vinë. Ne do të vijojmë ta diskutojmë fakt me detaje këtë sfidë, por mbrëmë kemi shijuar gjithë në kanalin e Tring, nga kolegu Ervin Nikolla, njëherë azisht edhe e drejtori Tringut, ka qenë në Stamboll, ka shijuar këtë finale, e ka komentuar për gjithë sportdashtit. Tani është me ne në këtë lidhje Skype, nuk ka mbritur ende në Tiranë, e shoh që është në aeroport me mbrëma. Ervin, kënaqësi që je në studio Sport. Tani dua pak ato emocionet e tua. Dua emocionet e tua, nuk është finalja e parë që ndjek, që sheh dhe që komenton pa diskutim, po gjithsesi përballë këtyre dy rivalëve dua di pak edhe atmosferën që ishte krijuar në stadium pas gjatë komentit, si u përjetua fundi, lojtarët që pesë e kishin pranë me ta. Ishte një zhvillim i madh për lojtarët e Interit, nga mënyra se si shkoi loja, nga mënyra se si Interi tregoi vlera të vërteta, nga fakti që pati ishte kundër Zikalterve, të gjitha këto së bashku krijuan një dëshpërim dhe lopë në mënyrë të pashmangshme për lojtarët Zikalter dhe tifozët e shumë që kishin udhëtuar drejt Stambullit për të mbështetur Interin. Duhet thënë që tifozëria italiane është gjithmonë shumë e ndryshme nga ajo e City të paktën. Zikaltit janë dëgjuar të mbështesin skuadrën gjithmonë edhe në përfundim një ndeshje që në fund solli tek e fundit një shkënjim për Zikaltrin. Personalisht jam mërzitur pak, pata fatin e mirë që isha duke punuar dhe duke përjetuar këtë finale, në këtë mënyrë emocionet përmbahen dhe fokusohesh tek loja, sepse nëse do ta kisha përjetuar si një spektator, thjesht pa dyshim që rpinjimi mund të kishte qenë shumë më i madh. Interi më ka befasuar, jo se ishte një finale të ndryshme, personalisht e kam thënë dhe më parë që një finale duhet të jetë njësoj, skuadrat duhen kujdesshëm, shumë specialistë më parë kishin parashikuar se paktën pjesa e parë me gjas do të mbyllej pak pola dhe kështu ndodhi, por rastet që shpërdoruan Zikaltin, lojtari i parë, pastaj Lukaku që bëri mbrojtësin në një moment duke i mohuar golin Di Marcos, në ndonjë rast tjetër tregojnë se fati ndonjëherë është me mëtirin. Të më i miri është Manchester City. Nuk ka dyshim të nëse Interi ka 13 vite që pret jetë një finale, Manchester City ka 15 vite që investon për të shkuar në dy finale rëndësishme dhe për të investuar dhe për të triumfuar në Champions League. Investimet janë zakonshme. Vlera e kartonave të lojtarëve përbën një shumë fish të frikshëm. Dita them tani me saktësi, por shkon ka pikati një 6 fish diferencë vlera e lojtarëve dy e skuadrë. Manchester City është po, të paktën gjatë komentit që unë doja për gjatë 90 minutave, nuk është se të drodhë zëri ndonjëherë te Interi. E ke mbajtur vete në maksimum duke bërë kështu, duke bërë punën si profesionist deri në fund. Po, megjithatë, në Tiranë në fakt, ato që është thënë përpara, qoftë edhe në media, pretendoi që ndeshja do të fliste më shumë për Manchesterin, në pavarësisht se si shkuan, se si rodhi loja. Nuk e di sa ndiheshe në Stamboll kjo gjë. Sa ndiheshe nga ana e dy tifozërive, apo atje gjithçka ishte hapur dhe dëgjoj, tifozëria e Cityt historikisht është shquar për duke qenë e mëfshët praktikisht edhe në ndeshjet që City luan në shtëpi. Festojnë vetëm kur shënohet, nuk din të përkrajnë skuadrën e tyre, kanë pak himne, janë shumë të ndryshme nga italianët. Ndaj, le të themi ata të Cityt që ndruan të qetë derisa u shënua goli. Por italianët, pasi e kaluan atë zhvillimin fillestar dhe sepse pati disa shanse Interi, e mbajti shpresën gjallë deri në fund, nuk rreshtu së mbështetur skuadrën e tyre. Me të vërtetë keqardhje për të treja italianët që nuk arritën dot të fitojnë finalet në këtë edicion. Por është një edicion fantastik, sepse ishin kaq shumë vite pritje për të parë kaq shumë italiane në tre finalet e Kupave të Europës. Dhe Interi e ka mbajtur lart me guxim dhe vetbesim lamurin e Italisë në një finale vërtet fantastike dhe të paharrueshme. Askush, të siguroj askush, nuk do ta besonte në fillim të sezonit se nëse do të fitoje që Interi të shkojë në finalen në Champions League këtë vit. Askush. Por, sepse Interi praktikisht është ndërtuar për kampionatin momentalisht, por tani shpresoj që të investohet edhe për Champions. Edhe diçka tjetër, kryeshtare në fakt isha për trajnerët, duke di si shfaqeshin ato, sepse ju i kishit më afër, ne shihnim planet që na servirte regjia ndërkombëtare, në fakt më duken pak të tensionuar, ishin pak në stres. Dëgjoj, Pep Guardiola
u bë pa dushim për akull, nuk e kam parë asnjëherë aq të tensionuar Guardiola, e kam parë të bëgjeste të jashtëzakonshme dhe kjo fal lojës fantastike që Interi zhvilloi. Bëri një lojë të fortë, bëri një lojë që sfidoi City, i mbylli hapësirat, qarkulloi mirë topin, të mos harojmë çfarë bëri Acerbi mbrëm, të mos harojmë çfarë bëri Brozovic, të mos harojmë në asnjë moment Onanën që ngjante gati-gati me një organizator aty në prapavi, një Inter që shfaqi nivel shumë të lartë. Në krahun tjetër, ndoshta gjithë prisin një gol të Haaland, por kjo nuk ndodhi. Finalet i vendosin zakonisht ata nga cilët nuk pritet të shënojnë gol dhe realizoi Rodri. Është një skenë që kemi prjetuar dhe do ta prjetojmë gjithmonë. Në finale, ata cilët janë të rrezikshëm dhe dihet që janë të rrezikshëm markohen fort dhe pastaj vjen Rodri nga mesfusha dhe shënon një gol që trondit rrjetën dhe shpresat e kundërshtarëve. Okej, unë kisha të fundit, po Vil Zajmi që kam studio më thotë që ka diçka për ty, kështu që pastaj e mbyllim edhe pas. Kam një kuriozitet që nëse ka njëri që ka komunikuar me vinin dje, në orët e parë të mëngjesit kam qenë unë. Pra, sepse e konsiderova një kënaqësi, aq më tepër duke e konsideruar zërin shqiptar të Serisa, apo jo, pra edhe është një kënaqësi e madhe e vlerësoja jashtëmase qendrën e vinit në Stamboll dhe një farë mënyre se si përjetohet një praksfit finale në tillë. Dhe më vjen shumë mirë dhe që i shpresoj atë gazetën turke të sot me pra sportit turk do ta vil të lutem. Do ta ketë marr sepse është pjesë e arkivit. Nuk e kam bler. Turqisht. Nuk e kam bler. Turqisht. Nuk hasa probleme të mëdha me turqishtën, kam mbetur rrugë, kam pritur taksit me orë të tëra, kam përshkuar kilometra thua se i kam rënë për qark Shqipërisë 4 herë. Në 28 orë të fundit, kështu që të lutem, po për gazet, pata. Do ta gjej. Vini untoj rrugë të mbarë dhe mbaje regjistroje, sepse nuk i bjen çdo kujt të transmetimi një finale e tillë. Ervin, të falenderoj shumë që ishe dhe me ne në këtë lidhje në Vision Plus, në Studio Sport, rrugë të mbarë dhe mirëpresim në Trink tani. Faleminderit gjithë. Mirë, do të vijmë ndërkohë diskutimin në Alban. Të mbeten prapë lojtarët i përmendin fakte edhe Ervini edhe në gjithë në studio, Halandi, Lukaku, nuk e di pse pati një lloj ngurtësimi të këtyre dje. Ne presim nga yjet gjithmonë, ata lojtarët që marrin ekipin për dorë apo shënojnë momente të caktuara. Çfarë ndodhi dje? Kaq e kujdesshme ishte kjo ndeshje? Tani po fliste zoti Zajmi dhe ishte i emocionuar që nuk ka qenë fare në Stamboll, ka parë nga Tirana. Pa. Ervini me aq emocion. Sa emocion ka njerëz për një finale dhe jo ta luash një finale, aq më tepër për lojtar që e luajnë për herë të parë ndeshjet e tilla, ndeshjet finale. Por neve dashje pa dashje, ndoshta për momentin që po kalon City për investimin, ne themi City skuadra më mirë absolutisht, pasi e bëjnë shifrat, e bëjnë fitoret, e bëjnë trofet që po fiton, por mos harrojmë që historia ishte në krahët Interit. Ishte një skuadër me 3 Champions League, një skuadër e cila është prezente përse i përket futbollit italian. Vitet e fundit është ajo, ndoshta më e mira që e ka përfaqësuar futbollin italian. Tani nuk duhet në nënvlerësuar Interi, pasi ngjirin e Interit ka me të vërtet lojtar shumë cilësor. Kemi një kampion botës si Lautaro, që jo më lërë... Po i del u vili që nuk janë inferior në City. Absolutisht. Se lojtarët janë të një të parafën në kaliber. Absolutisht. Ndoshta, personalisht mendoj që mund tjetë Guardiola i njëriu që e ka ndërtuar dhe jemi mësuar të shumë, pasi City ka investuar shumë e shumë vite, u bënd, po, tjetër, e vini sa ka 15 vite që investon për të fituar një trofet të tillë. Për të fituar një trofet tillë. Dhe kanë qenë shumë trajnerë që ndoshta e kanë patur atë letrën e bardhë dhe kanë shkruar shifra apo emra lojtarësh dhe çfarë duan. Por ndoshta Guardiola pa kusht ndoshta e mendonte me lojtarë si Ake, me Akanji, me lojtarë tillë mund dominonte dhe mund të shkonte në majën e Evropës. Por në fund fundit është dhe diferenca që ndoshta bëri trajneri. Por më fal dhe diçka Zajmi, nëse shikon statistikat, ka pritur 5 goditje në kuadrat për Tier City, ndërkohë 4 kanë shkuar në portën e Interit kundër ty është gol. Ka krijuar 12 raste, 12 mundësi shënimi Interi, ndërkohë në krahun tjetër kanë qenë 7. Kanë qenë goditjet të cilat nuk kanë shkuar në kuadrat, kanë qenë 7-2 dhe ato kanë qenë në favor të Interit. Po, se shkojmë pas statistikat. Është një Inter që e kaluar në finalen. Një
statistika që janë të që janë të shkruara. Absolutisht. Por po të flasësh për lojën, unë mendoja Interi ndryshe do priste. Interi nuk priti as pjesën e parë. Tentonte të bënte pressing Manchester City që nga mbrojtja e saj me çakullim topi. Në momentin që u mbisni të lloj pressingu, atëherë pastaj ta ktheheshin të gjithë pas linjës topi dhe bënin atë, le të themi, mirë vendosje taktike për mos i dhënë hapësirë City-t. Por në asnjë moment mos harrojmë edhe në pjesën e parë. Në momentet caktuara Indri ka çakulluar topin me shumë vetbesim dhe me shumë autoritet. Prandaj e lidh me atë që thatë ju pak më herët që City është i fortë deri ku ka mbritur, por tradita është traditë sepse fanella të jep një tjetër autoritet në lojë dhe Indri tregoi dhe me zotrim topi edhe në pjesën e dytë. Prandaj unë mund të them që për ta përmbyllur, Indri që i pa fat për atë çka prodhoi, për atë finale që u përball me një City që vjen nga një formë jashtëzakonshme dhe tregoi vërtet vlera që nuk i meritonte për të mbritur tukullimin sot. Unë nga gjithë këtë histori, pra, në rastet e rradha, jo se them unë, por edhe gjithë opinionistët që nuk mundet fillonte një finale e Kupës Kampioneve përpara dhe Champions League-s në një raport të tillë. Pra ku fituesi ishte thuajse i sigurt 100% dhe një humbës që do të zhvillonte lojën dhe që po të ishte një skuadër tjetër në një finale seko, pra nëse do të kemi një takim, një skuadër angleze, Bayern i Munich-ut, kanë emrin, autoritetin, lojtarët, Real Madridit ose Paris Saint-Germain-i, do të kishim tjetër lojë. Dje. Pra, nuk mund filloj një finale tillë ku supremacia absolute në gjithë koeficientet ishte për një skuadër dhe një tjetër që prisim siç thash. Se unë do t'i referoj, do të dje gjatë lojës kam qenë vetëm më shrikthyer në një farë mënyre një pjesëmarrje e Interit dhe më shkujtuar se këto janë tri. Kur Interi ka luajtur me Ajaxin e famshëm, po flas Ajaxin e Cruyffit, ëh, që nuk mund të llogarisë as Haaland, as njerëj përpara asaj skuadre që transformoi të e frikshme dhe Interi ka luajtur me atë skuadër, nuk ishte kjo atmosferë. Pra një skuadër e diferencë, por nuk ishte si kjo. Interi ka luajtur me Barcelonën, por ka shkuar ka eliminuar brenda me Mourinho-n. 72 minuta me 10 lojtarë ka luajtur Interi dhe ka eliminuar Barcelonën e Messi-n. Pra nëse te kjo skuadër fitoje me rall, unë nuk mund t'i referohem asnjë lojtari që tjetë një pikë referimi Manchester City kampion, por nuk një pi as Haaland nuk mund ta vej sepse një lojtar dje që as nuk ka rënë sy, madje ishte lojtari 4.5 notën 4 gjysë kanë mbuluar mirë, pra për treguar që Interi ka luajtur me skuadrat, ka luajtur me Messi-n që llogari çfarë Barcelona ka qenë Messi-t dhe ka mundur ta eliminojë është edhe dje një kur ka mbaruar loja, kur kanë mbaruar loja gjithë italianët opinionist të gjithë ambienti, pyetja që kanë bërë si mundet ne vetë në italianët nuk e fillum lojnë me një loj tjetër mentalitet. Mentaliteti, po, që nuk kishim përbalë të skuadrë që ishte përbuar ka shumë. Afizi, ne po diskutonim edhe pak më parë bashkë në fakt shumë the finalet e viteve të fundit nuk është se kanë pasur shumë gola. A pse ndodhë kjo dhe pse ndodhë pikërisht në finalen e mbrëmshme? I mban kjo frika apo studiojnë njëri tjetërin se ndoshta mund të vinë me një loj tjetër në finale ndryshe nga që shbërë? Shqipa Vino, kur vjen finale është i neshe teke. Po pra, neshe teke. Nuk ke neshe rikuperimi që mund të bësh dy takime si që bëhet në grupe. Kjo është e para me në jonë. Janë shumë të kujdesën skuadrat, shumë të kujdesën. Nuk merret përpara ajo diferenca që mund të ketë njëra apo tjetra. Sepse kur vjen finale mund të jetë që edhe një skuadër që është në nivelin e nuk kishte këto trofe ose përqindje për të ardhur siç ishte Interi. Duke pas parasysh se ne këtu po diskutojmë për historinë e Interit. Po historia e Interit është tjetër, e ndeshja e kohës fundit e ka ja 15 vjet sa ka 13 vjet pa dhënë Kupën e Evropës. Është një nga skuadrat më të dobta të kampionatit italian për lojë. Për mendimin tim, nëse do të ishte Napoli si skuadër kampione, Atalanta, Lazio deri tiku, këta kanë përfaqësuar futbollin italian. Nëse flasim për Interi, i cili këta kohët e fundit ka qenë out fare, pavarësisht se urrit edhe erdhi deri te vetë. Kështu që duke pa këtë nivel, ky është edhe disniveli i kësaj. Se ne sot do flisim ndryshe nëse do ishte Napoli, një nga skuadrat që ka paraqitur futboll të jashtëzakonshëm sot. Ajo ishte skuadra për çkun finale, për mendimin tim. Ajo ishte skuadrë që normalisht, kur ke edhe dy takime, ishte eliminimi me Milani, pas e Milani eliminu me Interi, kështu vjen kjo. Pas e do përbalësh ndryshe. Përbalësh ndryshe, normalisht. Pa ajo që kishte një hapsirë mënyrët lojës futbolit modern, ishte Napoli në Itali, jo Inter. Të thashtë edhe parë, me 12 humje i skuadrë në kampionat, nuk mund quhet skuadrë e mirë. Kur skuadra e City bën vetëm 4 humje gjatë gjithë kampionatit. Këtu janë diferencat. Kjo është pra ajo që në ndeshjet e tilla do të kesh nështë edhe guximin
për të demonstruar dhe për të dalë në lojë. Jo të kesh gjithmonë atë frikën. Indri ishte me frikë. Tha, pa tjetër, se dhe ishte Klevisi pak edhe pjesën e parë doli. Po ku doli? Te lautari që humbte gjitha topat. Te Gjeko që zbani asaj veprim. Ishin pa qartë. Ta ishte pa, te Lukaku që u fut lojë. Në profundim. Po si mund të futesh në skuadër kur s'ke sulm? Si ka mundësi? Ata janë rasti, ata janë raste që ndodh futboll, hidhi top gjatë në zonë, nuk ishte në aksion, apo ja, të flasim në realitetin. Kur vinë minutat e fundit, fut topin në zonë, o e kap ti ose kap unë. Unë flas veprimet që do të bëhet kjo skuadër, zbani absolutisht. Domethënë reparti, reparti si mund të fitonte Interi kur reparti i sulmit ishte më i dobti. A ka mundësi të flasim? Rasia. Rasia mund të fitohet. Atë e topi që shkoi shtyu, ai topi në edhe mund të bësyte. Edhe po diferenca në lojën e djeshme, jo diferenca. Nuk kishte se kishte një diferencë. Nuk kishte se kishte një diferencë të madhe Interi me thënë që bani një lojë të jashtëzakonshme. Interi një ndeshje e cila mas minutës 70 kuptohet. Unë tërhiqem se dur lojtë rezultate. Po gjithçka pran lojë, ishte all in. Tash edhe të gojë mund ta bënte, po. Po tani diferencat ne dim që ecuria që tha prekut e profesorit janë të faktuara. Sezoni është shkëlqyr në një ndeshje teke, prapë dhe ata që kanë bërë një sezon ka shkëlqyr, janë kujdesshëm në një ndeshje teke. Sigurisht që ne nuk e mohojmë dot që City ka një futboll me një sulm gradual në raport me Interin shumë më lart, sepse janë më të qartë në manovrat e tyre. Por ai defekt që pati, le të themi, në një ndeshje teke, në City, në humbit e topit, në pjesën e parë, në pjesën që i humbiste, dhe nuk i shfrizon të mirë Interi, unë mendoj që në ndeshje teke, Interi du të shfrizon të këto, me pikatore, po du të shëron të gola. Nuk i shënoj do të dhe humbi, edhe dalim në konkluzionin që një skuadë më e mirë gjatë gjithë edicionit, në ndeshje teke, me logjik loje, me, mos arrojmë se në dorit edhe në skend, në dorit e këto një këtu, unë mendova gjatë lojes, në dalje De Bruyne, do të zvoglon të skuadrën. Ndërkohë që u aktivizua Phil Foden, duke qenë se Foden, që... shiko, Alban, Foden ka natyrë tjetër me këtë. Ky është një lojtar që i ka të gjitha brenda, ka pasin, ka goditjen, shfaqet para zonës, ndërsa ai është lojtar që vetëm pason dhe ikën në sulm, nuk është se ka atë vizionin e lojës që ka De Bruyne. Unë mendova që në daljen e tij do zbehet pak loja e City-t. Ky ishte mendimi im dhe do të shfrytëzonte Interi. Interi nuk e shfrytëzoi dot rastet që u shfaqën. Diferenca në fakt edhe mes Guardiolës dhe Inzaghit apo jo. Të paktën në karrierën e treningut, ëh, se po flitet për Guardiolën, për futbollin që ai ka bërë, për mënyrën se vetëm fakti pa hyrë si tek pjesa çfarë ka fituar Guardiola. Ky ishte trofeu i tretë i Champions League-s për Guardiolën. Gjithën njohin mirë dominimin e Barcelonës Guardiolës apo atë që bëri tek Bayern i Miniut. Pavarësisht se atje nuk arriti ta fitonte Champions League-n. Janë me të vërtetë diferenca mes të dy trajnerëve. Pastaj nuk është se ka eksperiencë Inzaghi, ka qenë tek Lazio dhe tashmë është tek Interi, ka marrë një skuadër në një tjetër nivel. Edhe shumë i diskutuar te Interi, patjetër, shumë i diskutuar për të qëndruar. Është vështirë të drejtosh një skuadër ku padyshim që presioni është shumë herë më i lartë tek Interi sesa tek skuadra e Lazios edhe për Inzaghin. Por ajo që i bën diferenca ndoshta është një analizë gjerë nga Gjermania deri diku ka akuza për sa i përket City dhe UEFA-s për e lexove Bildin se ato e fashë edhe për pjesën e fair play financiar që jo pak herë dhe Premier Liga skuadrën e City-t. Janë shifra të shmendura që ndoshta nuk përballohen dot në shtete tjera nga klubet drejt. Dhe ndoshta pjesa e lindjes, pjesa e vendeve arabe që ka ardhur dhe ka investuar, ka marrë pronësinë e këtyre klubeve dhe gjithë ato të ardhura që ndoshta shfrenojnë çdo trajner kur Guardiola ka një letër të bardhë dhe shënon ka emër doj dhe vendos çmimin sa doj, i plotësohet. Ai plotësohet, patjetër, ndërkohë që nuk ndodh për skuadrat e tjera. U vil. Diskutohet gjithnjë për po, Shiko, janë, ndoshta nuk mund të themi që ndikoi miliona në finalen e mbrojtjes, sepse ishin ato kritere. Është një histori që ka nisur, një histori e cila po vetë deri në një pikë ku ndoshta Anglia do jetë ajo që do ta. Si do duk arbitri sa agresiv se nga fundi pastaj filloi me ato kartonat e verdhë, siç ndodh pak në finale, nuk është se kurseën shumë. Po e mbajti lojën ashtu siç duhet, se pati dhe nga tifozët. Ky është një vlerësim im dhe preferenca ime. Unë nuk i pëlqej shumë arbitrat lindor. Pra nga vendet lindore nuk i pëlqej shumë për disa arsye, sepse në fund funi dhe nga ana profesionale janë arbitrat që arbitrojnë kampionat polak. Pa. Apo jo. Pa. Dhe duke qenë që në Europa është në krizë një farë mënyre, nuk ka arbitrat elitës Anglia, Spanja, Portugalia, Franca, as Italia,
dhe në margun e 3 muajve, 6 muajve këtë japin dy finalet më të rëndësishme. Edhe në preferencët e mia nuk është, është arbitri lindor, pra një lloj mentaliteti, i njohim mirë mentalitetin e futbollistëve, arbitrave lindor, i njohim mirë. Edhe dje nuk pati loj fare, vetëm dy kartona në pjesën e parë që duhet jepte se 4 për 4 kartona bësh fjalë. Gjithë loja 2 dha pjesën e dytë, 2 nuk dha pjesën e parë, nuk pati asnjë lloj varje, asnjë lloj, por një lloj një arbitër siç ka qenë futbollist, ku ka qenë një futbollist mes fushor, shumë problematik kur luante, i rënd, i vështirë. Edhe këtu pa shije, një lloj autoriteti që një farë mënyrë arrogancë do thotë. Pse s'kishte nuk kishte nevojë dhe më e bukur se dje spati pun. Ka marrë notë negative, jo pozitive kur arbitroi Milanin me Napolin. Ka arbitruar Milan Napoli për dy vendimarrje që nuk dha një penalti për Napolin, duar për Milanin, se ju mund të keni qenë edhe një dha penaltin shumë të diskutueshme pra për preket topit me dorë, një interpretim që një farë mënyre. Kështu që ishte interpretimi dobët dhe erdhi ndihmë vari. Bra, kështu që unë në përgjithësi ka nuk pati nevojë dhe arbitrimi për dhe çuditshme se si mori finalen duke ditur që gaboi pikërisht në një ndeshje decisive dhe të nivelit të kampionatit. Edhe ajo sepse për ta mbyllur, një arbitër që shkon nëpër fushata elektorale, ku do të thotë ku kishte qenë që atë që duke heq, pra vetëm një vendimarrje këtij rozetit në fund e lasa, ishte u akuzuar që kishte shkuar në një apo jo. A që kështu apo një arbitër se si mundet pra po duket se këto situata shqiptare po shikoj mentalitetin e një arbitri dorë është ai mos duket se po apo jo dakord e tha i parapriu vil ka duket se duket se dorë që shkon në deklaratë e drejtë një parti ku një francez një spanjoll në një fushatë ku ishte e drejtë mirë do të vijmë flasim për ndeshjen sigurisht për kombëtaren po vetëm pas publicitetit. Rikthehemi sërish në Studio Sport në Vision Plus për të filluar, për të vjuar, për të folur pak edhe për ndeshjen e mbrëmshme Alban. Unë dua të ndalem pak te pjesa e tifozërisë. Së shumë lajme kemi marrë, kemi parë sigurisht edhe live rrugët e Stambollit me tifoz. Këto finale këtu janë përgjithsisht, edhe normalisht kanë argëtuar edhe shumë se tani Stambolli dhe bukur e kishte organizuar, në fakt një finale organizuar bukur, ëh? Absolutisht. Tani vjet ka organizuar edhe Shqipëria një finale, dhe ne pam se çfarë u bë në Tiranë ku pa ishte gjithçka bllokuar. Imagjino tani një finale të Champions League, aq më tepër që ishin dy skuadra ku anglezët shumë numër gjithashtu dhe italianët, padyshim ka qenë një bllokim i Stambollit. Edhe shqiptarët kanë qenë shumë shqiptar. Absolutisht shqiptar kanë qenë. Sepse ne tonë mesazhin që jam numër kanë qenë. Po jo me City, jo me City. Jo, jo, absolutisht. Absolutisht. Çiko, vështirë është të gjen një tifoz City në Shqipëri. Ndoshta ndonjë tifoz Guardiolës që mund jetë bërë me City, po në përgjithësi janë tifozët italianë. Guardiolës vetëm që se edhe Guardiola ka luajtur në Shqipëri. Ka ardhë në 1989, ka luajtur me Spanjën. Ka shfutur në pjesën e dytë është aktivizuar, kështu që një lloj simpatie dhe mundet. Apo jo. Për Guardiola. Por ka qenë me të vërtetë një finale absolutisht që dihet që edhe spektakli i tifozërisë dhe ajo që edhe ajo se çfarë ofroi Stambolli Atatürk-un fakt ishte fantastike me ato pamjet që u dhan qoftë gjatë ndeshjes apo dhe në fillim dhe në përfundim të absolutisht. Gjithçka ishte, shiko, një finale Champions League personalisht mendoj që ja kalon dhe një finale të kampionatit botëror për sa i përket organizimit. UEFA gjithmonë është Champions League në ka majën e saj, ndoshta dhe një finale europiane nuk shkon aq perfeksion sa shkon një organizimi një finale Champions League. Ne e dim shumë mirë sepse kur kemi padur prezencë të UEFA-s në ndeshje, kemi qenë pjesë e terrenit së bashku dhe e dim se sa strikt janë delegatët e UEFA-s për sa i përket asaj që organizojnë në stadiume. Dhe nuk mund ndodhte ndryshe që spektakli të ishte organizuar në mënyrë të tillë nga UEFA, por duhet të thënë që ishte një nga finalet që të paktën nuk pati incidente. Jo, e vërtetë. Dhe kjo është ndoshta nga ato finalet e rradha, ndoshta mund të përcënuar. Po, interesante. Se Roma e pam se çfarë ndodhi. Kjo strategji e UEFA-s për të shpërndar finalet, pra shumë e goditur, se dikur asumë nënde të zhvillonin finalet në Bukuresht, në Tiranë ose Stambol. Një strategji shumë e goditur është. Okay. Apo fest, japin entuziazëm, fest, gëzim gjithë edhe për arbitrat. Është edhe kjo një lloj strategjie për të shpërndar një farë mënyrë. Mirë, mbyllim këtu në fakt me këtë finale dhe kthehemi flasim për dy finalet tona. Fizi na presin dy finale të rëndësishme, them finale sepse na duhet që të marrim 6 pikët apo jo ndeshjen që ka Shqipëria tani më trajneri Silvini me katë besuarit e tij. I kemi parë, i kemi ndjekur gjatë ditëve në stërvitjen ai sa lejohen 5 minuta për mediat, po ashtu edhe deklaratën e tij.
Çfarë mendove në këto ditë që ke par pak edhe nga kombëtarja shqiptare? Në lajmet, sigurisht. Ja, të dëgjova duke thënë se do marrim 6 pikë. Të marrim edhe 3 pikë. Jo detyrim, thash detyrim, jo unë. Ne mendojmë një ndeshje tjetër përpara pas zhvilluar ndeshjen tjetër. E parë që ke përpara. Jo, Silvina kështu ka thënë që unë jam ke Moldavia, nuk e ka shkuar akoma tek ndeshja tjetër. Ne diskutojmë. Kjo është e drejtë. Nga teknika si më shumë i duam ne 6 pikët se ja kemi imponuar në çdo pyetje më pavarësisht. Ti pastaj çfarë si mund dali pastaj çfarë janë objektivi? Absolutisht. Ajo është tjetër që mund diskutojmë, që duhet i bëjmë të dyja fitore. Ne duke fituar një ndeshje përpara, kjo është shumë e rëndësishme sepse Moldavia arriti mos gabojmë edhe i barazim me Çekin në një tur më përpara. Kështu që duhet vërsur shumë këtë ndeshje. Megjithatë, akoma për Silvinën mund të jetë gjëra të pa njohura mirë, mendon. Pak duhet të ketë pikë pyetje, sepse skuadra akoma nuk e njeh mirë. Edhe është diçka shumë e vështirë për Itania, i cili futet më një herë në skuadër, mas aty në ndryshime që u bën kombëtare, dhe i jepet një objektiv që duhet të kalojmë në European, më një herë. Ne kemi diskutuar vazhdimisht. Për i kohë që i bjen një vit e gjysë, asi vit e gjysë, jo. Është shumë e vështirë, është një stres, një tundim që i vohet një trajner i cili vjen. Edhe mund duket nuk është shumë normale. Nëse do kishte një afat gjatë edhe mos të kishte këtë presion, do të ishte më mirë. Dhe kush do të trajnerë mund ta pranonte një gjë të tillë. Megjithatë, është një vendim që merret edhe nga drejtuesit e tjerë, kështu që është vënë një pozitë e cila edhe ky e ka me siklet, se është nesha parë që luan Tiranë. Para sportazhe vjen mas i humbjet, normale, edhe besoj duke pas parasysh që ose më mirë, duke gjenë për yllet e qershorit, asnjëherë nuk mendoj që është në kulmin e tyre ose në pikën e tyre forma lojtarëve. Është vërtet. Këtë do ta ndinë ai, këtu e ndinë edhe në Champions League, që pjesa me një pjesë lojtarë tregojnë ndjen lodhin, ndjen lodhin. Normalisht, edhe nga ana mendore, kështu që do jetë edhe për ne. Megjithatë, ne kemi një kundërshtar i cili besoj që duhet të jemi më superiorës ata. Alipi, duket fakt se Silvinho po e përthit pak të mentalitetin shqiptar që jo, luajtë mirë, po pastaj nuk është e rëndësishme nëse luan mirë. Kështu kemi vite që themi ne, këto humbje dinjitoze, apo edhe ne po të jemi atje, do flasim me të njëjtën mënyrë që flet sepse është trajner. Po ne që e shikojmë nga jashtë, ne e dimë shumë mirë që edhe Moldavia ka synime, por ne nuk mund të krahasojmë synimet e Moldavisë me tonën. Ne përderisa themi që shkuam në Poloni, edhe synuam edhe për të fituar, apo për të barazuar, ne nuk duhet ta timë me komtok gjithmonë, nuk duhet ta llogarisim fare Moldavinë. Ne duhet marrim 3 pikë plotë me Moldavinë, të parën dhe të tjetrën pastaj me ishin Faroe. Unë e kuptoj që ai e ka të vështirë, e cekull dhe pak profesori që duke mos bërë ndeshje miqësore, ai e ka të vështirë dalë në një konkluzion sakt se kush lojtar shprehet më mirë në të gjitha fazat e lojës, sepse sado stërvitje dy skuadra me njëra tjetrën ruajnë njëri tjetrin. Faza jo e mirë vi nga kampionatet e tyre respektive me dëmtime, me plot probleme. Dhe ai është një trajner që në këto momente, duke stërvitur skuadrën në këto 12 ditë që ka pasur në dispozicion, ai shikon që nga ato çfarë ka parë nëpër ndeshjet e tyre që kanë luajtur, ai mundohet ti zhvillojë në seancën stërvitore. Pra, flas për lojtarët në modulet e lojës do të shprehej ai me skuadrën që ka pa. Dhe pastaj të dalin në konkluzion saktë se kush do jenë ata lojtarë që do të jenë ta fillojnë nga fillimi. Pra unë mendoj që ai nuk mund dalin në konkluzion saktë nga stërvitjet. Ai gjithmonë bazohet çfarë ka luajtur, sa kamion ta ka marrë dhe a janë të denjë ata për ta përballuar këtë. Siç është rasti konkret që dalin dëmtime si Balliu, që për mua në mendimin tim absolut, Balliu është një lojtar që krahun e djathtë është më i mirë në krahun e djathtë. Nuk e di futbollistin që ka zëvendësuar, sepse edhe ai mund të jetë, nuk është thirrur. Ali, është në krahun e majt. Ka luajtur. Mund të adaptohet për shtatët, por as Balliu, le të themi, është një futbollist tipik në atë fashë që ka luajtur vazhdimisht në klubin e tij, rregullisht. Dhe normalisht që për mua është një përmendim, është një humbje, sepse ti nuk mund ta zëvendësosh dot rish tazi me lojtar tjetër i cili ka humbur për një far kohë. Megjithatë, urojmë që të shkojë si mendojmë ne, dhe unë uroj që ne të marrim 3 pikë të para. Pranë tifozërisë tonë, ai ka të gjitha kushtet e duhura për ta marrë këto 3 pikësh. Të gjithë e presim me entuziazëm, të gjithë e ka të gjithë media, të gjithë dëshamirësit, dhe ne në studio kemi thënë fjalë absolute që ai bëri një prezantim ndryshe nga çka luajti deri në sezonin tjetër skuadrën në Poloni, dhe dua të them që ta përforcoj dhe ai të ketë besim
që kjo do të jetë një fitore që do flasë vetëm në kraun tonë. Okej, okay, Uvil, si të duket kjo komentare e Silvinjos? Kur theme Silvinjos për lojtare që e grumbulluar se ende nuk është bërë tia pa par se si do luaj, sa pik do marim. Më se vërtet. Shiko, gjukoj që ne vim pas një 10 vjeçari me dominim të trenjerve italian, pra. Pa vop. Dhe që vështirë që këputemi pak nga ky lloj tradite që krijua këtu, sepse i kemi afër, i njohin, janë njerëz që na njohin, i njohin mirë. Ndërkohë që u ndeshëm, dolëm krejt papritur me një trajner brazilian i Chelsea-t me radhë. Unë kam pasur mundësinë që të takojmë Federatë disa herë, sigurisht pa hyrë në detaje, por që në një lloj komunikimi kam parë një njerëz inteligjent, një njerëz që pra tip shpresë, një njerëz që energjik, një njerëz që vetëm biseda të tjera entuziast. Shikoj një punë kolosale me një staf të jashtëzakonshëm atje dhe do t'i referohem në takimit fundit në Poloni, pam një skuadër tjetër, pam një skuadër që premton. Mos harrojmë që kemi është një problem i madh në përfaqësues është edhe lojtarët që luajnë për kampionatet ku janë dhe ato që nuk luajnë. Një farë mënyre, një lloj problemi do doja të ishin edhe lojtarë nga kampionati shqiptar që duhet ka marrë vetëm një lojtar nga ne, apo jo. Dhe që rikthehet edhe Aslani pra nga Indri vjen. Ka një kontingjent mirë lojtarësh që sigurisht un kam pak nostalgjinë e Tarës Bogdanit, skuadër autoritare për kohën. Por gjykoj që ka një grup të mirë me lojtarë dhe që them që ky do të bëjë një ka për të qenë trajner i suksesshëm sepse nuk e di, një trajner që të entuziazmon për energjinë që ka që transmeton edhe në Poloni më pëlqeu. Humbëm, por e ishte një ndeshje pothuajse e luajtur barabartë me një koncept të ri pak modern, pra okay. Pa një skuadër të re një farë mënyre. Alban, normalisht ne edhe pas ndeshjeve kemi diskutuar që lojtarët e grumbulluar në kombëtare sikur në një repartë nuk funksionojnë as mirë me njëri tjetrin, sikur nuk janë të ndërlidhur ashtu si duhet. Si duken tani në stërvitje këto lojtarët e grumbulluar? Se tani të gjithë kanë edhe pjesën personale, po normalisht ato që duhet japin për kombëtaren. Absolutisht. Mua më ka bërë përshtypje tek lojtarët, i kam dëgjuar konferencat e shtypit. Të gjitha kam qenë prezant dhe të gjithë lojtarët pa përjashtim kanë thënë intervistat në konferencat për shtypit që kemi folur me trajnerin Silvinho vazhdimisht. Sadiku ka thënë që nuk kam folur vetëm njëherë kur ka ardhur, që më ka thënë që të kam në planet e kombëtarës, por ka folur disa herë duke u interesuar për gjendjen. Sot është fati i madh, profesor Hafizi ndoshta në vite shumë të vështira nuk kishte mundësi të ndiqte lojtarët që ishin prezente jashtë. Sot është fati i madh sepse ke mundësi të ndjekësh në çdo moment, ke një staf shumë të gjerë dhe ti mund të kesh një ide mjaft të qartë për lojtarët. Shoh që ka patur nevojë për pak eksperiencë me afrimin e Sadikut për sa i përket repartit të sulmit. Besoj që nuk ka alibi për këto dy ndeshje. Çfarëdo që të ndodh përveç fitoreve nuk ka alibi për Silvinjën. Fitoret janë detyrim duke ditur emrat e kundërshtarëve. Ne me të vërtetë themi që Moldavia ka 2 pikë, por ka marrë një barazim ndaj Çekisë dhe tjetrën e kanë ndaj ishur Faroe ndaj skuadrave që ne supozohen të dy këto skuadra. Në ekstrem. Absolutisht, ne ti lëm poshtë, janë absolutisht detyrim, aq më tepër që ne kërkojmë kualifikimin. Tashmë ne kemi rritur standardin që pas prezantimit në kampionatin evropian dhe ne gjithmonë kërkojmë një tjetër standard. Kërkojmë një tjetër standard dhe për faktin që lojtarët luajnë në kampionate të ndryshme. Në këtë moment problemi kryesor, ose problemi vetëm është porta, me lojtarët cilët nuk kanë minuta si Strakosha, gjithashtu dhe portieri Berisha, i vetmi që ka minuta është Kastrati, që nuk besoj që mund të jetë titular tek sfidat që do të ketë Silvinho. Përsa i përket pjesës tjetër, lojtarët janë shumë entuziast në këtë ndeshje. Aq më tepër dhe lojtarët të cilët i kam takuar dhe personalisht jo vetëm konferencat e shtypit, por për fat tashmë gjenden në Tiranë, jo ai grumbullimi. Po, nuk duhet të ndjekim më si dikur. Durrës, por i takojmë më shpesh. Ndoshta është një tjetër atmosferë. Unë i shoh lojtarët që janë të lirë gjatë paradites, mund të takojnë familjarët e tyre, ndryshe nga ai grumbullim, ajo prezencë gjithkohës. Ndoshta ka një tjetër atmosferë. Po si dikur që kur luan ishim Alsafa, që rinin në Hotel Tirana, ishin në Tiranë, ishin. Po jo, ndoshta dhe stërvitja, tek pjesa ku do të fitoj. Është më afër dhe ndoshta ka një atmosferë që realisht ka ndryshuar. Por ndoshta mund të ketë pak presion tek Silvinjo. E lidh këtë mbas intervistës së presidentit të federatës,
në ndeshjen kundër Polonisë. Jemi mësuar, shpesh kemi luajtur bukur, por nuk kemi marrë rezultat. Ka ikur koha, tha që ne luajmë bukur, duam rezultat. Ndoshta është një intervist, një shprehje e presidentit federatës dhe një sinjali drejt për drejt. Delicate, prate që thashën fidel. Ashtë në nëshë a parë dhe këti, si trenjer në Shqipëri. Edhe i kërkohet fitoria, normalisht, edhe është motivimi. Motivimi është kryesori, i cili besoj që do të ketë gjanë më kryesore edhe Silvinia. Për motivu lojtarit, i cili vjen nga një edicion i maruar i kombëtarës, dhe më thanë, mos ishte, mos gabohem, ishte në nanorin e vitit kaluar, që ishte ndeshjet e fundit. Dhe jo me shije shumë të mirë, normalisht se nuk arrit me të mërshim me objektivin tonë, kështu që ka dhe një ramje, ka dhe një anë dhe psikologjike që lojtari vjen i qike dhe i mërzitur, pa varsit se këtë mundohet në është edhe me stërvite që i zhvillon, që nërej në është edhe entuziantin në stërvite, që pak të lojtarit jenë në dëshire e tyre për të gjë. Kam gjithmonë atë mangësine asaj që cilën lojtarët mund t'jenë nështë edhe pak të jonë gjenë e tyre dhe të normale. Pan varsisht, të lodhën nga sezoni, thua? Nga sezoni, pan varsisht se i pjesë lojtarët nuk e aktivizohen. Nuk është janë aktivizuar regullisht. Pra është to Hysen që është vazhdimisht lojtarë që është në aktivitet, Balliu ka qenë në aktivitet, Gjim Shiti po u futë të shivonë se ishte dëmtuar. Erdi nga dëmtuar, po u futë dhe mëndë që i kena pas lojtarë. Uzuni ka luajtur, ka luajtur. Por pjesa tjetër ka qenë me luajtur. Sidomos vjen keq për Oslanin, i cili është lojtar determinant i skuadrës tonë duhet jetë, bile edhe bashkë edhe me Bajramin, do fuqja edhe Bajramin. Pavarësisht se e shoh Bajramin nga paktën pozicionin që i përdor edhe Siljoni që e shoh jashtë 11-s, unë do të kisha futur 11. Sepse skuadra jon ka nevojë për lojtar inteligjent. Edhe ndeshën që kemi, duke marrë pasur ndeshën që krijojnë, kanë fantazi, kanë një finesë lojë elegant. Që ne kemi të mangut të lojtarë. Do shta me sfusha mund tjetë pak... Kreativiteti, pak problem, pasi edhe Bare nuk ka ato minutat e dura. Edhe a i vjen nga... Me sfusha është shumë, po pjesa mbrojtjes për staj, besoj që... Oke, Klevis, sa në presion ndjen lojtarët, do shta dhe stafi për këtë gjashpikshtin detyrim që theme? Unë mendoj që futbolistët nuk janë farë në presion. Sepse nëse unë do të themë pas në kohë si futbolist në kombëtarën sot, me një trener të ri, gjithmonë një kur vjen një trajner i ri, lojtari gjithmonë shikon një dritare, a më shef me sy pozitiv, dhe ai në këtë moment i shef gjithë lojtarët të barabartë, pavarësisht se aktivizon disa në një 11-çe dhe shikojmë cilët do aktivizojnë ato në 11-çe, se mund të ketë ai një ide fikse, pra ruan po Boshnin, bëhet me një lojtar, për mua për mendim dhe jetë shumë e saktë, nëse ai nuk lëviz shumë nga formacioni i kaluar. Duket një uri tek djem, të paktën këtë kam arritur të shoh në seanca stërvitore, por edhe në mënyrën e të shprehurit, entuziazëm, dëshmëria, ka entuziazëm tek djem. Do të thonë se ish do i shërbej për mirë gjithë. Alban, ajo që unë uroj të paktën në ndeshjen me Moldavinë është që skuadra të ketë qëndrueshmëri në lojën e saj, pra mos kalojë në trysni negative. Pra të jetë gjithmonë pozitive, duke kaluar minutat, edhe në qofë se lojtari nuk është i favorshëm në anën tonë, ne duhet të jemi të qëndrueshëm në lojën tonë. Edhe ajo që tha profesori, duhet të kemi lojtarë sa më të kreativ, sepse ne do na jepet terreni, do na le terrenin kundërshtarit. Ne duhet të jemi shumë të qartë të krijojmë manovra për dalë të golit që kemi pas mungesë të theksuar. E vërtet, Uvil, normalisht ne kemi dëshirë gjashtë pikë të realizojmë, po ashtu të bëjmë dhe lojë të bukur. Megjithatë, nuk kemi një ekip të konsoliduar. Kur them të konsoliduar, që këtë bërë disa fitore radha, që këtë bërë disa ndeshje shumë të mira. Nga cili repart duhet shpresojmë më shumë dhe nga cila pjesë duhet kujdesemi më shumë? Problemi i konsolidimit e kanë problem dhe ekipet mdha. Ekipet mdha, po pa tjetër, pa tjetër, dhe një konsolidim është kërën e madhe. Të shikoj të një problemi jashtëzakonshëm, i kanë lojtare problem, po kështu edhe Gjermania, një farë mënyre, nuk kanë probleme. Ajo që gjykojën është që duhet të gëzohemi disa lojtarëve që janë formë. Duhet të presojmë këtë disa lojtarë që janë formë. Do doja tek Aslani një farë mënyre, do doja tek Uzuni lojtar që nuk e di pse më rikthe një lojtar tipik futbollist shqiptar që në përreth e kishim tipik Kovaçi, do të thoja për shembull, lojtar goli, lojtar dhe që një farë mënyre tek
te këto lojtarë them unë, por që sigurisht që takimet ndeshjet duhet administrohen. Dhe unë jam me idejnë me atë që than presidenti i federatës, ndeshja duhet fitohet, loja e bukur harrohet të nesërmen. Si dhe Champions League-s, gjithçka harrohet. Trofeu vendi i dytë thonë, po s'ka asnjë vlerës. Pra, parimi që duhet fitohet edhe pa lojë të bukur. Aftësia këtij trajneri, se jam i çik kurioz të di një trajner brazilian që vjen këtu pas një lloj njohje eksperiencë, se si mundet pra të trajtoj se një italian, një kroat janë më afër Maqedonës, janë më afër Shqipërisë. Alban, kush është ndeshja që mund ta kemi më të lehtë, thonjza, se jemi kështu drejt fundit? Në këto dy. Mendon, këto të dyja pra, këto dy sfidat, meqense i kemi afër. Absolutisht. Të shtunën dhe të marrë. Duke ditur kundërshtarët që janë përballë, unë mendoj që të dyja ndeshjet janë të leta për ekipin tonë përfaqësues. Them sepse janë të leta për të bërë një analizë në tërësi të kundërshtarëve që kemi, të lojtarëve, por edhe të gjendjes në cilën janë lojtarët e skuadrave. Unë do të thosha atë mentalitetin, ne folëm për Interin që ishte një skuadrë inferiore kur hyri në fushë. Ne duhet të kuptojmë potencialin e asaj që ne kemi dhe atë që ne dim të bëjmë. Nëse ne arritëm të ishim të barabartë ndaj një Polonie, të luani mirë ndaj një Polonie, absolutisht ndaj Moldavisë dhe ishujve Faroe, duhet të hyjmë me potencë dhe duhet të jemi që nga minuta e parë, madje personalisht mendoj që të dyja fitore do të jenë me rezultat të thellë. Për atë që mund të bëjë kjo kombëtare. Afizi e fundit, me çfarë mentaliteti do të luhet të shtunën? Çfarë mentaliteti duhet, më saktë, se ke lojtarë? Fitusi. Patjetër fitus për të marrë 6 pikët. Mirë, Klevis, në fundit, çka për kombëtaren, se të jemi pas kombëtarës? Unë besoj dhe uroj gjithmonë që të marrim 6 pikë plota. Okej. Për arbitrin? Ka një preferencë, sigurisht. Janë do ka 10 ditë kohë, apo një farë mënyrë, një javë. Në rregull. Mirë, ne kemi mbërritur në fund dashur miq, edhe për mbrëmjen e sotme. Unë falenderoj ftuarit, faleminderit Afizi, faleminderit Dalipi, faleminderit Uvil Xhami, faleminderit kolegut Alban Asami. Do të shihemi të dielën e ardhshme deri atëherë, mirë takofshim. Thank you.